Të ndërruar të pranishëm, besoj se po kënaqeni për krah pikave konkurruese që sapo i shiquat dhe juria natyrisht po shënon, po vlerëson, po punon. Është edhe pjesa arktuese si jashtë konkurimi për jurinë profesionale. Është një mjeshtër i këngës, është një rapsod 50 vjeçar që ka 50 vite në skenën e folklorit shqiptar. Është një njëri i madh, botuesi i 4 libra për rapsodin shqiptare. Të gjithë e njeni, është edhe i kësaj treve para jush me një këngë për shëndetse për këtë festival i madhi Shavan Baksi.